Abdyl Veab, po e nisë me ty fillimisht, si është pritur kjo vizitë Erdogan, marveshje dhe në shkruara, gjithë shka që u zhvillua aty shpeshherë dhe gjuat trupora, apo sjellja e dy liderve tregon shumë për marrëdhëniet mes tyre? Po, përgjithsisht ishte një vizit mjaftë suksesshme, pra edhe mediat në Turqi, por edhe ne do anë kemi mbuluar kësi një vizit të suksesshme, duke pasur parasysh që retoriken dhe ngjarjet e tre viteve të kaluara, domanon, dhe kjo duke që është një kapitull i ri mes dy vendeve fqinje, dhe s'ka si të jetë tjetër për, në një konstelacion tillë ndërkombëtar, kur vërtet sistemi ndërkombëtar është në krizë të thellë, kemi një luftë për shembull në Ukrainë apo dhe në Izrael e Palestinë. Nga ana tjetër, krize madhe financiare, duanën, ndërkombëtare, kemi, Europa është, duanën, normat e interesit janë nivelit më të lartë dhe rrugët tregtare geopolitike kalojnë në përmjet Turqisë dhe Greqisë dhe një bashkëpunim i tillë, pra është i domosdoshëm si nevoj fillimisht mes dy shteteve, mes tyre të kenë dy fqinjive, por edhe nevoj geopolitike që të dy vendet pra të hapin një kapitull të ri dhe të shohin çështjet pozitive të cilët i përbashkojnë, të cilët i parafrojnë dhe arrin një formulë win-win të paktën në çështjet siç është çështjet e tregtisë, çështjen e shkëmbimit tregtar, në çështjet e diplomacisë, çështjen shumë e rëndësishme këtu edhe të bashkëpunimit në parandalimin e emigrantëve ilegal. Por edhe në çështjen e turizmit, janë çështje të cilët i tangojnë, janë çështje të lehta që tangojnë të dy shtetet dhe kjo është formula win-win për të dyja vendet, ndërsa çështjet e rënda, si që është çështje e deliminimit detar, apo shelfeve kontinentale, apo çështje e Qipros, këto çështje të rënda do kshatësan, do lihen, kërkën kohë më të përë dhe sigurisht që të tila do diskutohen instanca me